Adoni të kurseni para, ndaloni së bëri këto veprime. Me siguri u ndodh shpeshherë që ende pa përfunduar muaji, portofoli juaj është zbrazur. E po në këtë rast e vlen më së miri shpreha se parat vinë me shpejtësinë e breshkës dhe ikin me shpejtësinë e lepurit. Nëse edhe ju bëni pjesë të ky grup njerëzish, atëherë mbani shënim. Do të gjeni disa këshilla në këtë video se si të kurseni para. Nëse nuk jeni nga ata njerëz që ja dalin të vënë disa kursime më njanë në fund të muajit, të paktën mësoni se si të mos i shpenzoni me gjëra të kota. Shmangni sa më shumë drekat apo darkat jashtë shtëpisë. Hiqni dorë nga blerja e biletave të lotarisë. Pushimet bëhen edhe me pak para. Kur mos rezervoni hotelin e parë që ju del për para, bëni gjithmonë kërkime. Blerjet që nuk janë urgjente, bëjeni përgjatë sezonit të ofertave. Ta pasionuarit pas palestrës, kurseni ato para dhe bëni ushtrime dhe vrap në natyrë.